Një bashkëpunim me Trixën dhe Donaldin, çfarë po paralajmëron miku i ngushtë i Binjakëve Veshaj? Muzikanti Tiri, njëkohësisht dhe miku i aktorit Donald Veshaj dhe këngëtares Beatrix Ramosaj ka folur për raportet e tij me ish-çiftin. Ai deklaroi se ekziston edhe mundësia për të sillë një bashkëpunim muzikor me këngëtaren dhe Binjakët Veshaj. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tiri ishte i ftuar në një intervistë ku u pyet nëse ka plan të ketë një bashkëpunim me miken e tij Beatrix Ramosaj. Ai tregoi se është i hapur për çfarëdo lloj projekti me të, duke mos përjashtuar mundësinë e një bashkëpunimi dhe me vëllezrit Donald dhe Romeo Veshaj. Pse jo? Nuk është se ka menduar, por do të isha i hapur për çfarëdo lloj bashkëpunimi. Jo vetëm me Trixën, por edhe fundja me vëllezrit Veshaj. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi, ka thënë ai gjatë intervistës.